12 maji, dita e infirmjerisë, u shënua sot në Ferizaj në organizim të drejtorisë shëndetësisë dhe komunës Ferizaj. Për infirmjerët ferizajas, sot nga krer institucionale u zgjodhën fjalet më të mira. Në kadrë të 150 vjetorit jubilar qytetit tonë, nën patronatin e kryetarit Aliu, neve si dyshimësi kemi parë një varg aktivitetesh, duke filluar nga sot si 12 maji, dita e infirmjerisë, e pastaj vazhdojmë me ditën e mjekut familjar edhe kemi edhe në fund edhe javën e shëndetësisë. Keni parasysh sot është 12 maji, domthonë dita e infirmjerisë. Infirmjeria është boshti kurrizor i shëndetësisë. Profesionalizimi, përkushtimi, puna palëshme e stafit mesën bën më të lehtë punën e mjekut, një të kohë qasja e pacientit edhe shpejtësia e aktivitetit punës kryes shëmbime shëndetësore është më e mirë. Kryeinfermieri Selim Bega ka vlerësuar lart punën e infermierve. Të jesh infermier nuk është as pak profesion i lehtë. Për të ushtruar këtë profesion duhet të jesh njëri me vërtyte të larta profesionale, humane, etike dhe morale. T'ju vish në ndihmë me qindra njerëzve që kanë nevojë për ty. Të shpëtosh jetë, të parandalosh smundje është një gjë shumë e lartë njerëzore. Të shpëtosh një jetë bësh hero, të shpëtosh shumë jetë bësh infermier. Shënimi kësaj dite, sipas drejtorës së ÇKMF-s, bëhet në tërë botën për ta theksuar kontributin e infermerëve në shoqëri. 12 maji, dita ndërkombëtare e infermerisë, çdo vit kremtohet në tërë botën për të shënuar kontributet që infermerët i japin shoqërisë. Profesioni i infermerisë në sektorin e shëndetësisë është fokusuar në kujdesin ndaj individëve, familjeve dhe komuniteteve, në mënyrë që të gjithë të arrijnë të ruajnë shëndetin dhe cilësinë optimale të jetës. Drejtori i spitalit Selahidin Sallahu po ashtu uroi infermierët në ditën e tyre, duke vlerësuar se puna e tyre është mision. Në për etapat të ndryshme të historisë ose të kohës së zhvillimit si shoqëri, ne kemi kuptuar ose me fjalët e tjera jemi ballafaquar me problemet në të cilat infermierët kanë qenë ata që kanë treguar veten me profesionalizëm, me angazhim edhe me funksion. Përkushtimi, angazhimi, profesionalizmi i infermierëve, siç thash edhe më herët, është treguar në për etapa të ndryshme të historisë të kombit të. Së vuni gjatë kohës pandemisë infermierët e kanë treguar veten, e kanë treguar profesionin e vet, përkushtimin e vet me fjalë të tjera, përveç që profesioni i infermierisë që është një profesion që kërkon përkushtim dhe profesionalizëm, është edhe një mision. Në fund u ndan edhe mirënjohje, teksa edhe u improvisuan disa raste intervenime.